Lufta e Izraelit kundër Hamasit ka detyruar largimin nga shtëpitë e tyre të 80% të popullsisë së Gazës prej 2.3 milion banorësh. Zyrtarët e Kombeve të Bashkuara thonë se 1/4 e popullsisë po vuan nga uria, pasi është kufizuar futja ndihmave në Rripin e Gazës. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për refugjatët palestinezë, UNRWA, e cila punson rreth 13.000 njerëz në Gazë, është furnizuesja kryesore me ushqime dhe ofron strehë, por është në prag të falimentimit financiar. I deeply regret the decision that was taken. Ndjej keqardhje të thellë për vendimin që u mor për ndërprerjen e financimit të UNRWA-s. Kam shpresa të mëdha që vendimi të ndryshoj, sidomos pas publikimit të raporteve të hartuara nga organizata të pavarura lidhur me hetimin dhe shqyrtimin e agjencisë për refugjatët palestinezë. On investigation and the review of UNRWA will be published. Izraeli, pretendimet e të cilit janë detajuar në një dokument që i ka rënë dorë agjencisë së lajmeve dhe Associated Press, ka mbajtur prej kohësh një qëndrim kundër agjencisë UNRWA. Izraeli e ka akuzuar atë për tolerim apo madje bashkëpunim me Hamasin dhe zgjatjen e krizës 76 vjeçare të refugjatëve palestinezë. And it is obvious. Është i qartë se ka rreziqe për deportim kur vepron në mjedise kaq të vështira si Gaza. Jemi plotësisht të përkushtuar që ta forcojmë UNRWA-n për të garantuar që ajo reflekton vlerat OKB-së. Committed to strengthen UNRWA. Qeveria izraelite ka akuzuar Hamasin dhe grupet e tjera militante se i kanë përvetësuar ndihmat për refugjatët dhe i kanë përdorur objektet të OKB-së për qëllime ushtarake. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për refugjatët palestinezë mohon këto akuza dhe thotë se kanë ndërmarrë veprime të shpejta kundër punonjësve të akuzuar për pjesëmarrjen në sulmin e Hamasit kundër Izraelit. Shtetet e Bashkuara dhe donatorët e tjerë të rëndësishëm që së bashku siguruan më shumë se gjysmën e buxhetit të agjencisë për refugjatët palestinezë në vitin 2022 i ndërprerën fondet. Disa nga 16 vende që ndaluan përkohësisht dhënien e fondeve për UNRWA-n kanë rifilluar tashmë financimin për agjencinë OKB-së për refugjatët palestinezë.